Për para atentatit të sështunës në ish presidentit Donald Trump, ka patur raste të shumta të zonës politike që synonin presidentët Amerikan, ish presidentët dhe kandidatët presidencial të partive kryesore. Abraham Lincoln ishte presidenti i parë që u vra i qelluar më 14 prill 1865, ndërsa ai dhe zonja e parë po ndiqnin një shfaqje në teatr. Mbështetja e tij për të drejtat e zezakëve është përmendur si një motiv për vrasjen e tij. Atentatori u qellua dhe u vra më 26 prill 1865, pasi u gjeti fshehur në një hambar pranë Virginias. James Garfield ishte presidenti i dytë që u vra 6 muaj pasi mori detyrën. Ai po ecte në një stacion treni në Washington më 2 korrik të vitit 1881, kur u qellua nga atentatori Charles Skito. Presidenti Garfield qëndroi plagosur në shtëpinë e bardhë për disa javë, por vdiq në shtator pasi u dërgua në New Jersey. Atentatori u shpall fajtor dhe u ekzekutua në qershor të vitit 1882. William McKinley u qellua pasi mbajti një fjalim në Buffalo të New Yorkut më 6 shtator të vitit 1901. Ai po shtrëngonte duart me njerëzit kur një burrë qelloi dy herë në gjoks nga afër. Presidenti vdiq 9 ditë pas sulmit, vetëm 6 muaj pas fillimit të mandatit të tij të dytë. Autori u dënua me vdekje në karrigen elektrike. Franklin Roosevelt i shpëtoi një atentati në shkurt të vitit 1933, kurse apo kishte përfunduar një fjalim në Miami. Nga të shtunat me armë mbeti i vdekur kryebashkiaku i Chicagos Anton Cermak, ndërsa autori u dënua me vdekje. Harry Truman po qëndronte në Blair House, përballë shtëpisë së bardhë në nëntor të vitit 1950, kur dy persona të armatosur hynë brenda. Presidenti Truman nuk u plagos, por një polic i shtëpisë së bardhë dhe një nga sulmuesit u vran në një shkëmbim zjarri. John Kennedy u qelluar për vdekje nga një vrasës i fshehur i armatosur me pushkë, teksa vizitoi Dallasin në nëntor të vitit 1963 me zonjën e parë. Gerald Ford u shpëtoi dy tentativave për vrasje brenda pak javësh në vitin 1975. Ronald Reagan po largohej nga një fjalim në Washington, ndërsa ecte drejt autokolonës së tij kur u plagos nga John Hinckley, i cili ishte në turm. Autori u arrestua dhe u mbyll në një spital psikiatrik. George W. Bush po merrte pjesë në një tubim në Tbilisi në vitin 2005 me presidentin Gjorgjan Mikhail Saakashvili, kur një granat dore u hodh drejt tij, por nuk shpërtheu. Theodore Roosevelt, kandidat për president, u qellua në Milwaukee në vitin 1912 gjatë fushatës për të kthyer në shtëpinë e bardhë, ku kishte shërbyer më parë për dy mandate si president. Letrat e palosura në një kollof metalik të syzeve në xhepin e Roosevelt e dobësuan goditjen e plumbit dhe ai nuk u plagos rënd. Robert Kennedy, kandidat për president, u vra në një hotel në Los Angeles pa kohë pasi mbajti fjalimin e tij të fitores në zgjedhjet paraprake në Kaliforni në vitin 1968. Kennedy ishte vllai i presidentit John Kennedy, i cili ishte vrarë 5 vjet më herët. George Wallace, kandidat për president, u qellua gjatë një ndalese fushatë në Maryland në vitin 1972, një incident që e la të paralizuar.